shumicën e vajzave djemve. Të gjitha tyre që duan të marrin programi, dëgjoj se do ta nisin dietën pas vitit të ri, kur i keni vendosur për të realizuar qëllimet mbi peshë, në dhjetor apo në janar 2023 pas festave. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Shumica e ndjekësve detyrimisht kanë shkruar në janar 2023 pas festave, pasi edhe pse duan të kenë një trup të shëndetshëm, jo të gjithë arrin të frenojnë veten e tyre për të ngrënë në festat e fund vitit, gjelin e vitit të ri apo ëmbëlsira tradicionale, prandaj mendojnë që në janar të fillojnë një muaj dhe një vit të mbarë për sa i përket dietave të shëndetshme dhe për të mbajtur një trup në formë.